pasur arsye të tjera për pushtimin rus në Ukrainë, por nuk mund të vihet në dyshim se zgjerimi i NATO-s ka luajtur një rol të rëndësishëm. Kështu deklaron sociologu dhe ekonomisti gjerman Wolfgang Streck, drejtori i Institutit Max Planck për studimin e shoqërive në Köln. Në artikujt e tij të fundit mbi luftën në Ukrainë, studiuesi i njohur nuk ka kursyer kritikat për politikën e jashtme evropiane dhe amerikane, duke filluar me zgjerimin lindor të Aleancës Atlantike. Në një intervistë për Inside Over, Streck thotë se zgjerimi i NATO-s në lindje është një nga shkaqet e kësaj lufte në Ukrainë dhe konflikti ndikon më shumë në Europë sesa në SBA. Sipas tij, vjeshta do të jetë shumë e vështirë për qeverinë evropiane, të cilat duhet të detyrohen të mbrojnë popujt e tyre nga efektet më të këqija të krizës, e cila do të kërkojë të gjitha llojet e ndihmave dhe shkurtimeve të taksave. Atëja i shton se lufta ende vazhdon pasi nuk dihet ende çfarë do të vendoset me sanksionet ndaj Moskës. Ka dallime të thella themelore në lidhje me objektivat e luftës dhe llojin e botës që duam të shohim kur të përfundoj lufta, duke se Shtetet e Bashkuara janë të interesuara për një luftë afatgjatë disa vjeçare për të dobësuar Rusinë dhe për të mbajtur tensionet e larta në Evropë, duke i penguar vendet evropiane të kërkojnë një zgjidhje disin në pozicionet maksimaliste të qeverisë ukrainase, Franca në veçanti, do të preferonte qartë një lloj marrëveshjeje që përfshin neutralitetin Ukrainas dhe një regjim të kontrollit të armëve. Bashkimi Evropian ka qenë gjithmonë një koleksion i shteteve kombe. Aq më e rëndësishme ishte çështja për shtetet e tij anëtare, dy fuqit kryesore të BE-s, Gjermania dhe Franca. Nuk janë gjithmonë të njëjtin mendim dhe asnjëra nuk është e gatshme t'ia lërë Komisionit të BE-s dhe Brukselit çështjet e interesit të tyre kombëtar. Kjo ndikon edhe në marrëdhëniet me Rusinë dhe Shtetet e Bashkuara, por çështja nuk është se në të vërtetë BE-ja, e cila është bërë plotësisht në varësi të NATO-s dhe nëpërmjet NATO-s të Shteteve të Bashkuara. Turqia është anëtare e NATO-s, jo e BE-s. Pozicioni i saj strategjik në detin e zi dhe si roje e Dardaneleve e bën të pashmangshme që ajo të zhvillojë interesat e veta përballë kufizimeve dhe mundësive që ofron lufta. Askush nuk e di se për sa kohë mund të mbajnë sanksionet e krijuara në emër të NATO-s nga BE. Ndoshta do të konstatohet se më shumë dëmtojnë sanksionet sesa ato të sanksionuara. Për më tepër, lufta mund të shkaktojë një krizë serioze ekonomike në Evropë, sigurisht jo në Shtetet e Bashkuara, përveç dëmeve të shkaktuara në dy vitet e fundit nga pandemia. Ndoshta është e saktë dhe mund të jetë një hap i parë drejt negociatave të ardhshme për të arritur në një lloj marrëveshjeje paqeje. Ana tjetër, ne e dim nga ato pak gjëra që Angela Merkel zbuloi për bisedimet e saj me Putin, se presidenti rus e kishte konsideruar gjithmonë BE-n si një lloj filiali të NATO-s. Ajo në fakt u bë tillë pas sulmit të saj në Ukrainë. Vetëm shikoni një hartë, distanca nga Kievi në Moskë nuk i kalon 900 kilometra, nëse Ukraina do të ishte anëtare e NATO-s, siç synonin Kievi dhe SBA-ja. Trupat amerikane mund të vendoseshin në kufirin Ukrainas rus. Kujtojmë gjithashtu deklaratat publike të dy presidentëve rus pas përfundimit të Bashkimit Sovjetik, Jelcinit dhe Putinit, të cilët padyshim në 30 vjet e kanë shpallur pranimin e Ukrainës në NATO, një kazus belli për Rusinë. Gjithashtu duhet marrë parasysh se Shtetet e Bashkuara, paralelisht me përfshirjen e Polonisë, Hungarisë dhe Republikës Çeke në NATO, kanë hequr në mënyrë të njëanshme të gjitha marrëveshjet ekzistuese të kontrollit të armëve me Rusinë, pjesërisht të trashëguara nga Bashkimi Sovjetik që nga vitet 1990. Shtetet e Bashkuara kanë punuar për një dekadë për sistemet kundër raketave me rreze të mesme që do të instalohen në Rumani, Republikën Çeke dhe Poloni, me sa duket për të mbrojtur Evropën nga Irani, i ashtu quajtur i sistemi Aegis Ashore, i operuar nga Marina e Shteteve të Bashkuara. Mos harrojmë se gjatë sundimit të tij, Putin ishte dëshmitar i pushtimit amerikan të Irakut, i ndërhyrjeve amerikane në Siri dhe Libi, i luftës 20 vjeçare amerikane në Afganistan dhe aventura të tjera ushtarake amerikane, duke i mësuar atij dhe gjeneralëve të tij se Shtetet e Bashkuara nuk kanë asnjë shqetësim në lidhje me përdorimin e makinerive të tij masive ushtarake sa herë që u pëlqen. Dhe ne i shpëtojmë listës faktin se baza më e rëndësishme historike e marinës ruse në detin e zi, Sevastopol, ndodhet në gadishullin e Krimes, me një Ukrainë të lidhur me NATO-n. Ajo do të binte në duart e NATO-s, domethënë të Shteteve të Bashkuara. Mund të ketë pasur arsye të tjera për pushtimin rus, por nuk mund të vihet në dyshim se zgjerimi i NATO-s ka luajtur një rol të rëndësishëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.